Ju bashkoj me bindje demokratike ideja. Jo vetëm me Ajsa, po, do me thonë, bashkojni në ide, në qëllime, pra një kaos gati morale në... Kaos politike. Politike, por që mbështetet në ide. Me Ajsa ju e njihni terrenin politik në Shqipëri, qytetarin shqiptar, po keni parë dhe gjithë klimën e zgjedhjeve të 14 majit. E mbështet politika qytetari iden, apo ky është dhe një test për ju? Ky është... Pra, është një... është kjo garë numrash, garë të fortë është politik, apo është një garë idesh dhe platformash? Kjo që po bëjmë sot, sigurisht që nuk është një garë idesh dhe platformash, por të qenë sinqer. Po, prandaj... Nuk është, pikërisht. Edhe unë nuk presë këtu numrat gigante, kuptoti që ajo atmosfera kuptohet, por ne presëm që të kemi një sukses, si thush relativ, në këtë mes, por t'i lënë mundësi vetës pas zgjedhjeve të agregohemi me grupe tjera të cilët mendojnë si ne, por të afruar me gjithmonë një platformë gjithë përfshirëse, një platformë politike, se në radhë parë kjo e jonë është një platformë politike. Atë kështu që unë shikoj me entuziasm, sigurisht që unë nuk jam nga ato që i flutërojmë me bëjmë, por them, në fundit kjo është detyra jonë, që sa erë të vinë zgjedhjet, paraqitemi me idet, me platformat, me alternativat, me korrigjimin e gabimeve që janë bërë përpara, me të drejtën për të shpresuar për nesër. Kjo është detyra e njerëzve të politikës, ato që e bëjmë politikën si puna ime, si zoti Patozi, që gjithë jetën ja ka dedikuar kësaj pune. Sigurisht që këtu ka, si të thush, njerëz që vinë një palë zgjedhje, vinë, thonë 5 gjëra, kanë një farë suksesi, largohen, pasaj këto zgjedhje janë me kraun e majt, pasaj dalin zgjedhje tjera, bëhen me djathën. Dhe më thënë, nga këto, Shqipëria është mësuar, këto. Unë gjykoj që ne jemi njerëz që kemi një konsekuencë, një lloj, jemi linearë, si të thush, në ide tona, e dim kush është territori jonë, që është qendra e djathë. Në këtë vit jemi sigurisht në pozicionin e opozitarit, jo vetëm ne, po nëroj që gjithë këj harku i madhë, që po e filloj që mendoj që fillon nga LSK-ja si forca paka shumë më e djathë, po e që konservatore, të në Shqipëri, dhe përfundon deri ke të majtët progresis, ke centristët, tu përfus po e zemë, zotin Duka, dhe më dhënë, duhet i gjithë këj harku madhë, në qofë se duham të mundim një kundështarë, si Rama, si Partia Socialiste, që kur është prej kaq vitesh në pushtet, dhe sidomos kur vinë zgjedhjet lokale, ato që janë qeveri kanë një bonus, me gjithë kjo fjala bonus nuk i përshtatet, si të thush aty, se kanë, si të thush, kanë i grush vota që qeveria i manipulon, në i farë mënyrë, me administratë publike, diku me kamxhik, diku me karotë, diku me propagandë, me mundësit që ka, me investime, elektorale, zakonisht kjo shifa rrotullohet 5-6%, kjo qeveria ka egzageru pak më tepër, por unë them qofë se gjithë kjo harkë, edhe besoj që pëpunon mirë, do të marë gjithë se kush segmentin që i takon, atje unë them në fund të zgjedhjeve proporcionali do tjetë në favor të opozitës.